Ka statusin e timit në shpinë e fëmijës në Saran. Për Fationën. Për Fationën, e cila, ligji nuk parashikonte ecurin e jetës e saj, sepse ligji gjithçka parashikonte në mënyrë perfekte. Kjo vajzë, më thënë, ka pasur isëri plot të dhimshme, e martuar, megjithëse me të meta mendore, me aftësitë kufizuara mendore, më fal, ka pasur një lindje. Fëmija përsëri ka lënë në një shtëpi tjetër fëmije, etj., peripeci pa fund. Ku duhet jetonte kjo vajzë? Absolutisht pas transmitimit e emisionit ton, vetë drejtoresha për këtë kategori fëmijësh në Ministrinë e Punës rëdha një intervistë dhe reagoi. Ndiqni pak lutem. Faleminderit emisionit tuaj që a thu që e ka bërë prezent problemin e vajzës. Ne jemi treguar të kujdesshëm që të identifikojmë së pari nevojat që ka Fationa, pra bëjmë një vlerësim kujdesshëm dhe në përputhje me nevojat e Fationës të gjenim edhe zgjidhjen përkatëse për t'i ofruar asaj shërbimin më të mirë të mundshëm. Praktikisht mbas vlerësimit të bërë është vendosur që Fationa do të ka nevojë për një trajtim të specializuar. Trajtim që do t'i ofrohet Fationës në një prej qendrave të përkujdesit që menaxhohet drejt për drejt nga shërbimi social shtetëror. Nëse i referohemi problemit saj shëndetësor, është në një moshë që prej kohësh ajo mund të kishte marrë një trajtim të specializuar në qendër përkujdesi. Që prej vitit 1996 në Shqipëri operon ligji mbi jetimët. A ka nevojë të rishikohet ky, duke qenë se prej vitesh nuk ka sjell funksionin për të cilin ai u shkrua. Në fakt, edhe nga puna e stafit shërbimi social, ka dalë si nevojë ndryshimi apo përmirësimi i këtij ligji dhe ka përqenë në proces e gjithë kjo gjë. Në shumicën ndërmuese të rasteve në Shqipëri ligjet ekzistojnë edhe janë të mira. Puna është që nuk mjafton të kesh vetëm ligjin, duhet të kesh edhe vullnetin e mirë që këto ligjet janë të zbatueshme. Shumë shpesh puna jon kombinon edhe me shërbime që duhet ofrohen në nivelin vendor. Tek jetimet social shikojmë që është pjesa më e madhe e problemit, sepse janë fëmijë që në fakt i kanë prindrit ose familjet e tyre. Ajo që ka nevojë të bëhet më mirë është një punë shumë e kujdesshme nga ana e punonjësve social, jo vetëm për të pasur plane për kujdesi për fëmijën brenda institucionit, por për ndërtuar plane për kujdesi që lidhen edhe me fuqizimin e familjeve të këtyre fëmijëve në mënyrë që koha e qëndrimit të një fëmije në institucion tjetër sa më e shkurtër. Faleminderit shumë. Atëherë unë prendoj zonjën Etleva Bisha, drejtoreshe e shërbimit social në ministri, e cila përveç se i dha një zgjidhje, për më tepër, gjë që më pëlqen mua personalisht, nëse edhe ju që po na ndiqni, është që do të rishikohet ligji sepse duhet ndryshuar diçka. Mu bë zemra mal kur shikon që një problem zgjidhet. Bravo, ça çunia. Ja, i pranet kam thënë që bashkuno me vajza gjithmonë, mos shiko mua, bashkuno me vajzat. Duhet thjesht vullnet i mirë. Çështja është gjesh vullnetin. Atë që ishte pjesën e parë. Atë vullnetin politik, vullnetin e kalaburunit. Bukur. Atë jam i ndëruar të shkëputim përsëri vetëm për pak për të folur për një problem. Tepër të madh, që shumë qytetarë Tiranës dhe nëpër Shqipëri e vuajnë në pallatet e tyre. Disa banorë të një pallati në këtu në Kashar, jo, e ngritën zërin, drejtuar kompanive celulare. Dhe jemi pas pak. Kompani celulare.